Pllakat, elitosferës së planetit. Tezat themelore të teorisë së tektonikës së pllakave. Elementët kryesorë të tektonikës së pllakave janë këto. Litosfera nuk është një kore e vetme, por është ndarë në një numër të copash ose pllakash me përmasa shumë të mëdha të ndërtuara si pjesë të një puzzle. Këto copa kanë trasi të ndryshme që është më e madhe në zonat kontinentale dhe më e vogël në zonat oqeanike. Pllakat lëvizin pasivisht mbi astenosferë, por ato ndryshojnë vazhdimisht. Ato rriten aty ku ndodhen vargjet nën oqeanike dhe shkatërrohen aty ku janë humnerat oqeanike. Në brigjet e këtyre pllakave janë të lokalizuara edhe aktivitetet vulkanike dhe sismike, pra tërmetën. Kufijt e pllakave nuk përkojnë me brigjet e kontinenteve, sepse disa pllaka janë kryesisht kontinentale, disa janë oqeanike dhe disa të tjera janë edhe kontinentale edhe oqeanike. Pllakat kryesore janë 12: Amerika e Veriut, Amerika e Jugut, Euroazia, Afrika, Arabia, India, Antarktida, Paqësori, Filipinet, Nazda, Kokos dhe Australia. Pllakat mund të kenë 3 lloje kryesore kufijsh. Në varësi të faktit, nëse pllakat vetë në lëvizjen e tyre divergojnë, largohen nga njëra tjetra, konvergojnë, afrohen deri edhe të përplasen me njëra tjetrën, apo transkorojnë, përshkasin anash njëra tjetrës në drejtim të kundër, pa u afruar apo pa u larguar. Kufijt ndërtues. Kufijn divergjent ose ndërtues. Brigje ndërtuese janë ato midis dy pllakave që largohen nga njëra tjetra, pra që janë divergjente. Me që këto pllaka divergjente largohen nga njëra tjetra, korja toksore aty hollohet dhe pikërisht aty gjen mundësinë për të dalë magma e mantelit duke e shtuar masën e litosferës. Prej këtej rrjedh edhe emërtimi si brigje ndërtuese. Shembulli më tipik i vargjeve nën oqeanike është vargu i quajtur Mesoria Atlantike, që ndodhet në mes të oqeanit Atlantik përgjatë gjithë shtrirjes së tij veri jug. Brigje ndërtuese mund të krijohen edhe kur një pllakë kontinentale ndahet më dysh. Ky është rasti i humnerës së ardhshme që po ndan Afrikën. Është Rift Valley Afrikan. Kufijt shkatërrues. Rasti i parë i kufijve shkatërrues është ai kur përplasen dy pllaka oqeanike. Bregu i pllakës A futen nën bregun e pllakës B. Këtë e quajmë dukuria e subduksionit. Kështu, na krijohen dy dukuri shumë të rëndësishme. Së pari, në kontaktin përgjatë këtyre pllakave, për shkak të futjes nën njëra tjetrën, krijohet një humner e madhe nën oqeanike. Humnera nën oqeanike në brigjet shkatërruese midis pllakës së paqësorit dhe pllakës australiane. Së dyti, masa e litosferës së pllakës A, duke zbritur në kontakt me mantelin, shkrin pjesërisht dhe kështu prodhohet magmë, e cila, për shkak të peshës më të lehtë, ngjitet përgjatë litosferës së pllakës B, duke na krijuar dukurinë e dytë, atë vulkanizimit në oqeanik. Kur vulkanet arrin të nxjerrin aq shumë magmë sa që të dalin mbi nivelin e detit, krijojnë ishuj që në tërsinë e tyre marrin emrin hark vulkanik. Ishujt Filipine dhe ishujt e Japonis janë rastet më tipike të harqeve ishullor vulkanik. Rasti dytë, i brigjeve shkatëruese, është ai kur një plak kontinentale takohet dhe përplaset me një plak oqeanike. Në këtë rast, plaka oqeanike, duke qenë me rënd, futet nën plakën kontinentale si pas një plani me pjersi 25 grad që quhet plani Benioff. Kjo bën që plaka kontinentale të ngrihet lartë duke formuar kështu rrudhosje të tyre që krijojnë vargje malore të lartë. Ky është rasti i vargjeve të kordiljereve dhe të Andeve përkatësisht përgjatë brigjeve oqeanike të Amerikës së Veriut dhe të Amerikës së Jugut. Rasti i tretë
i brigjeve shkatëruese është ai kur një plak kontinentale përplaset me një tjetër plak kontinentale. Në këtë rast, asnjë prej plakave nuk futen në një tjetër për shkak se ato kanë dëndësi të njëjtë dhe për faktin se astenosfera nën to është më e dendur. Për këtë shkak, ndodh dukuria që njihet si saltim, ngjitje midis dy plakave. Për rrjedhim të shtypjes së fortë të tyre, plakat deformohen dhe shkaktojnë formimin e vargjeve malore të lartë. Disa nga rastet më të rëndësishme të këtij lloji bregu janë Alpet e Europës, që krijohen në përplasje midis plakës afrikane me atë euroaziatike më në veri, vargmalet e Himalajeve që krijohen në përplasje midis plakës indiane me atë aziatike më në veri. Kufijt ruajtës. Brigjet ruajtëse ose konservative. Këto brigje krijohen në rastet kur dy plakat lëvizin përgjat njëra tjetrës si përgjat një shine midis tyre. Pra, si themi, dy shinat lëvizin përkundrejt njëra tjetrës. Për shkakun se këto brigje nuk ndryshojnë njëra tjetrën dhe nuk ka as dukuri të subduksionit, as edhe të krijimit të kores së re, ato quhen konservativ ose ruajtëse.